është vetëm pak kilometra nga Tirana, 2.5 kilometra nga Petrela, një prej perlave të trashëgimisë historike të Shqipërisë. Është Kështjella Ilire e Persqopit, vendbanimi një prej fiseve të rëndësishme ilire të Partëve, e cila ndodhet ende në një gjendje të konservuar relativisht mirë, edhe sepse ardhja me makinë është e vështirë. Ka dy lloje gurësh, gurët e mdhej këtej ose këtej, që janë gurë ciklopik dhe i takojnë një periudhe shumë të hershme, gurët e dytë që janë përforcuar më pas për të mbajtur kalan. Për të ngjidhur majtë murit është e jashtëzakonshme, sepse nëse kamera kthehet duhet kuptoni gjithë të rrugë kemi bërë në këmbë, po nëse vjen me bicikletë siç vijnë shumë veta ose me një formë tjetër transporti, siç janë motorët me 4 rrota, është dhe më e bukur. Këto gurë janë të më vonshëm. Gurët historik janë gurët e tillë. Shiheni se çfarë forme kanë. Këtu konsideroj një nga qytetet më të rëndësishme Ilirë. Shive sa është madhësia e gurit, dhe nëse ecën në këtë drejtim, do shohësh që i gjithë muri, pra komplet muri, është me të njëjtën përmas. Shiheni se si është muri në atë drejtim. Është një prej kështjellave më të vjetra dhe më të rëndësishme të Ilirëve, por gjëja më interesante është se ka gojdhëna që në këtë zonë ka jetuar një periudhë kohe, janë gojdhëna, megjithëse dëshmi historike nuk ka, edhe Aleksandri i Maqedonisë, i cili e kishte nënën nga fisi i Partëve, pra nga fisi Ilir, dhe më pas është folur dhe për Pirron e Epirit. Nëse pyet vendasit, mund të tregojnë shumë legjenda, por nuk besoj se ka ndonjë lidhje drejt për drejt. Shiheni tani, kjo është pjesa ku mund duket më mirë. Shive çfarë madhësie ka kalaja. Është një kala që kur e mendon që i takon shekujve, pra viteve rreth 200-300 para Krishtit, shiheni se si, pra para erës së re, shiheni dhe kolonën mbajtëse të vendosur në këtë drejtim dhe murin e kalas. Thash, është një prej kalave më interesante që gjenden në periferit e Tiranës, ende sot është shumë e vështirë kalimi, po ende sot është një prej gjërave që vlen në mënyrë absolute që të vizitohet. Do të thënë, kërkon pak stërvitje për të ngjitur deri këtu, por nuk është kaq e vështirë sa duket momentin e parë, po mundohet të eci dhe pak në këtë drejtim. Shiheni se si është. Thash, mendohet që Aleksandri i Madh ka qëndruar këtu i dërguar tek fisi i nënës një periudhë kohe, jo shumë të gjatë, dhe më pas dhe Pirro i Epirit, por nuk di të them se cili nga dy eksaktësisht, legjendat mbeten legjenda. Kjo është pjesa e murit të kalas, nëse ngjitesh sipër e shef që është një zonë fantastike. Shihet çfarë pamje ka. Është një nga pamjet më të bukura që mund t'gjesh në gjithë të pjesë të Tiranës. Është 2.5 kilometra nga Petrela. Po e bërën këmbë e bën 30 minuta, po e bërën makinë e bën 11 minuta. Kjo është pjesa e sipërme e kalas. Nuk kam atletet e duhura në fakt për të ngjitur, por nëse ngjitesh ti je në pjesën e sipërme të murit me një pamje spektakolare të gjithë zonës. Këtu mendohet që ky lloj qytetërimi i lirë ka qenë një qytetërim tejet i rëndësishëm dhe ka dominuar edhe zonën e Petrelës, kalan e Petrelës sotme, që në fakt është ndërtuar nga Justiniani. Kjo është pjesa një çik më e vështirë për të rizbritur. Pra po ta shihni, është një prej kalave më të bukura që mbeten, sidomos nga struktura e ndërtimit të saj, dhe një prej kalave të mirëmbajtura, të paktën një pjesë e mureve të saj. Shumë pak veta e din që kjo ndodhet vetëm 15 minuta nga Tirana, as 1 minutë më shumë. Shiheni. Shihet çfarë muresh ka. Shihet çfarë gurësh që unë një gjë nuk kam kuptuar kur. Gurët janë aty, mund t'i shihni si kanë gjitur këto gurë deri në këtë kodër, që sot me 4x4 me foristrad me zi vjet. Pra, kalaja ilire e Persqopit, ose muri mbetur i Persqopit, një prej perlave në mënyrë absolute
që ka Tirana. Po si vijet deri këtu? Rruga është një eksperiencë më vete, ndiqeni pak se si e kemi filmuar mbritjen në zonën e Persiopit. Shiheni çfarë paqe ka. Kjo është rruga për shkuar në Persiop, duhet ecësh mes një pylli fantastik me fierë, në fakt, nëse mund quhet pyll, edhe me ulli. Shiheni se si është sa i lartë. Rruga nuk është shumë e mirë, është 2.5 kilometra në këmbë ose 3 kilometra me makinë nga zona e Petrelës. Pamja është spektakolare, në fakt është shumë e bukur nëse e shef se çfarë pamje ka makina përpara. Shiheni, nga ana e majt e imja duket gjithë zona e Tiranës, pra qyteti deri në Klojk që është përballë, në malin përballë, ndërsa në anën e djathtë është Kodra. Rruga është e vogël, shishi pas ka dhe një kamper përpara. Tani, sipas hartës kemi dhe 5 minuta, 1.8 kilometra për t'ju afruar zonës së Persiopit, murit. Duhet ta bëni nëse jeni në Tiranë, është shumë afër, me këtë rast hani dhe një drek në Petrel, por muri i Persiopit, se vendbanimi i lirë i Persiopit është i rrallë, është i jashtëzakonshëm. Ja ku qenë ka një kamper këtu. Shiheni si hapet rruga përballë. Është off-road, do makinë, shikoj edhe me makinë tulet mund të bëhet, po mirë është të ishte makina pak e lartë. Mos e humbni periferitë e Tiranës se janë fantastike. Duhet i vim pak rrotull tani, po edhe këtej duhet të ecim. Si kalove? Po, unë jam, mirë, si ke qenë? Ishe qikë ndërësh Petrel ke me vizitu barë në nonës, po se gjeta. Se gjeta barë në nonës? Nuk e gjeta se kam qenë burg kur ka vdek. Kam qenë shikot lesh, kam me 3-2 muj burg. Po. A e gazetarë të vizionë kamë. Po, si se gjeta barë në nonës? Se gjeta barë në nonës? Se gjeta në barë në nonës Petrel ndërësh. E ka barë në mund ka thonë ndërësh Petrel. A kuptove? Pra ndej po vjen me bicikletë? Me bicikletë, kam qenë nga Selita, kam pika për tu, ke i stacion e punë Tiranë, sëre, e kam qenë dërësh ke varë. Shko kontrollo dhe je, shko kontrollo se mund. Shkoj ditë tjetër, prap. Jo, nuk e gjej. Miru pafshim. Hajde mere vesht, nuk po gjen dot varrin e nonës, po edhe këtu që nga një godinë e çuditshme përballë. Tani thot 4 minuta, 1.5 kilometra. Po nuk e di nëse do i vim Persiopit nga para, nga mbrapa, se herën e kaluar i ka ardhur nga një rrugë tjetër që kalonte mes për mes Petrelës. Ja, shiheni si gjarpron rruga. Shiheni sa e bukur është. Në fakt muri është fantastik, po shohim tani si ecet. Nuk e di si e ka bërë me bicikleta ideali. Çudi e madhe, po nga njerë dëshira për të parë varrin e nënës, të nisë edhe me bicikletë. Tash i besoj jemi për të ngjidhur dhe një qik dhe arrim te Kështjella i Lirë, thot tu. Kam përshtypjen që kjo rrugë na nxori pak më gjatë, se sa rruga tjetër që bëhet nga Petrela, por mund të jetë rruga më e mirë e makinës. Shi çfarë gjelbrimi që ka. Është spektakël.
Nuk e di kush i ka hapur këto rrugë, po tani thot 2 minuta, 1 kilometër, po pas ka një kthes të fortë, të duhet jemi në pikën më të lartë. Shif Tiranën, shif si duket Tirana e gjitha, që çfarë pamje Tiranës si ka. Edhe kullat e Tiranës që duken gjitha. Gjithë fusha e Tiranës, deri në Kruj tutje. Sa pamje bukur. 2 minuta, thot, 900 metra. Edhe shtigjet që kanë marku me flamurin austriak, pra e kanë marku austriakët. Këte i ma thot, këte i më thot. Edhe 700 metra. Problemi vetëm është, a do gjejmë vend për t'u kthyer. Çfarë pamje doli ana tjetër e Petrelës, toka argjilore të gjitha. Tani thot 600 metra. Ram në fush tani. Shisa bukur rruga komplet me ullinj. 500 metra. Shofim ku do shfaqen muret. Një minut, thot, 400 metra. Po dhe mund ngecim këtu. Okej, sinjalizon makina që ka rreth rrotull. Kam përshtypjen do kthehemi në drejtim të kundërt. Do ecim në drejtim të fshatit, të tokat që kanë punuara, ullit, domethënë, të fshatit. Dhe nëse shef në hartë, thot Kështjella Ilire. Tashti u vështirësua rruga goxha. Këtu do ta gjejmë një vend që të kthehemi gjithsesi. Ja edhe Kështjella Ilire. La nostra forza e il prezzo. Ja dhe muret. Muret e Persiopit. Sipër. Kjo është Kështjella Ilire, është e çuditshëm sa i madh është muri. Kam përshtypjen ne kemi ardhur pak poshtë. Ka një rrugë sipër. Kjo është pjesa e kalasë së Persiopit.